Po këtë si e shpjegoni miq? Ne me të drejtë shumë shpesh ankohemi që nga Shqipëria, nga Kosova, Maqedonia e Veriut dhe vendet tona tjera të origjinës, po ikin shumë të rinj shqiptar që është vërtet shqetësuese. Por, si e shpjegoni që vitin e kaluar ka ikur një numër rekord i njerëzve edhe nga Gjermania? Edhe Gjermania po përballet pra me ikjen e fuqisë së kualifikuar punëtore, fjala është për shtetas gjerman, pavarësisht faktit që ky vend kërkon qindra mijëra punëtorë, sepse aktualisht në Gjermani ka rreth 650.000 vende të lira pune në nivelin vjetor. Po pse ikin gjermanët nga vendet i tyre? Në vazhdim do t'ju njoftoj me të gjitha shifrat relevante, por fillimisht ju kujtoj dallimin mes gjermanëve dhe shqiptarëve që ikin nga vendi i tyre. Shqiptarët, për dallim prej gjermanëve, largohen nga vendet e tyre me trup, por mendjen dhe zemrën gjithmonë e kanë në vendlindje. Kjo shihet edhe nga vizitat shumë të shpeshta në vendlindje dhe shifrat rekorde të parave që dërgojnë në vendlindje. E një prej mënyrave më të mira për të dërguar para në vendlindje është përmes sponsorit ton institucionit financiar IBAS. Përmes IBAS mund të dërgohen para edhe pa kosto shtesë nëse personit të cilit i dërgojnë para në vendlindje, pra në Kosovë, hap një llogari dhe merr pakon integra, remitenca apo premium. Ndërsa ne që jetojmë jashtë mund të dërgojmë para nga llogaritë tona normale. Llogarinë duhet të hapin pra vetëm personat të cilëve u dërgojmë para në Kosovë, ndërsa IBAS ofron edhe një kartel me IBAN ndërkombëtar, me të cilën mund të tërhiqen para në çdo bankomat dhe me të cilën mund të paguhet në dyqane apo dhe në internet. Por, të shohim shifrat e ikjes së gjermanëve dhe shkaqet pse ikin ata nga vendlindja e tyre. Gjatë vitit 2025, nga ky vend është larguar numri rekord i shtetasve gjerman që nga fillimi i matjeve statistikore, që është një paralajmërim shumë serioz se gjendja në Gjermani nuk është e mirë dhe se shumë kush po kërkon një perspektivë më të mirë me të ardhura më të mëdha financiare për veten dhe familjen. Sipas statistikave të fundit, nga Gjermania gjatë vitit 2025 janë larguar plot 288.579 shtetas të Gjermanisë, që është më shumë se kur më parë. Gjatë vitit të kaluar, në vend janë kthyer 191.890 shtetas gjerman, por në bilancin përfundimtar del se Gjermania ka humbur gjatë një viti 96.689 shtetas gjerman. Kjo shifër me siguri nuk është tepër shqetësuese, sepse në Gjermani edhe më tej vinë shumë njerëz të huaj, por vinë pra njerëz të huaj, e këtu unë po flas për ikjen e shtetasve gjerman. Ikja e gjermanëve nga vendi i tyre ka të bëjë më së shumti me gjendjen ekonomike, me krizën dhe perspektivën më të mirë në vendet e tjera. Po në cilin vend më së shumti ikin gjermanët? Besoj se e dini, por po e them. Më së shumti gjerman kanë ikur vitet e fundit në Zvicër, pastaj në Spanjë, Francë, Holandë dhe Belgjik. Por, kohët e fundit, shumë shtetas gjerman me origjinë polake janë kthyer në vendlinjen e tyre, pra në Poloni. E ka ikje edhe në vendet të tjera. Pra, siç e shihni, jo vetëm Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, apo dhe Lugina dhe Mali i Zi, pra vendet ku jetojnë shqiptarët, po përballen me ikjen e të rinjve dhe njerëzve të kualifikuar, por me këtë fenomen po përballet edhe Gjermania. Unë këtu përmenda vetëm disa nga shkaqet e largimit, po jo miq të dashur, si e shpjegoni ikjen e gjermanëve nga vendlindja e tyre, ndosë Gjermania edhe më tej është një prej vendeve më të fuqishme ekonomike në botë? Nëse doni, më shkruani këtu në video dhe mos harroni të abonoheni në kanalet e mia dhe të shpërndani edhe këtë video, sepse besoj që është me interes që ta dinë dhe ta shohin edhe shumë të tjerë që eventualisht mendojnë të ikin nga vendi i tyre apo të kthehen në vendin e tyre, se të qoftë unë ju falenderoj shumë që jeni me mua.